Ka kaluar një vit që kur 40 persona u arrestuan në ndyshimet se janë të përfshirë në veprimtari ekstremiste dhe nxitje për pjesëmarrje në luftrat jashtë vendit dhe ende nuk janë shpallur fajtor nga gjykata. Për avokatët i gjithë aksioni ka qenë më tepër spektakël medial për të dëshmuar se në Kosovë po luftohet terrorizmi, se që ka pasur diçka të vërtet nga kjo gjë. Bajram Tmava, i cili ka në mbrojtje imamin Shefqet Krasniqi dhe Mazlum Mazlumin, ka thënë se për klientet e ti po vazhdon ende faza e hetimeve dhe që prokuroria nuk ka bërë asnjë akt procedural për ngritje të akt akuzës ndaj tyre. E dyve qykate e apelit e kanë ndërprerë me ankesën time, e kanë ndërprerë para burgun dhe lënda sa unë kam informuar akoma është në hetime, nuk është ushtruar akt akuzë fare. Të gjithë kanë dhënë mbrojtje në prokurorinë speciale, kanë paraqitur opinionin e tyre, ku kanë prezentuar edhe unë në ato dy seansa dëgjimore, por deri më tash nuk është ndërmarr asnjë veprim procedural për sa i përket ushtrimit të këtij akuzës. Çka ka ndërmend prokuroria të bëj, unë nuk mund të sqarohem. Në bazë të akt akuzave të ngritura sipas Tmavës do të jetë shumë e vështirë që prokuroria të vërtetoj përgjegjësinë penale të të dyshuarve. Mungesa e provave sipas ti është edhe njëra ndër arsyet tjera. Këto akt akuza që ashtu siç janë të ngritura, ka me pas gjykata shumë vështirë me vërtetu përgjegjësinë penale të tyre. Por, përgjegjësia penale në numrit të caktuar do të vërtetohet nëse veprimet e tyre janë ndërmarrë pasi që ka hyrë në fuqi ligji për luftrat e huaja. Çdo veprim që është ndërmarrë për luftë time dhe angazhime në Siri nuk mund të sankcionohet me dispozitat ligjit i cili ka hyrë kur aprovue në Kuvendin e Republikës Kosovës. Ndonë se tribuna ka kërkuar nga prokuroria që të bëhen publike emrat e personave për të cilët kanë pushuar hetimet, prokuroria nuk ka kthyer përgjigje. Vetëm 2 muaj para se të bëheshin një vit nga arrestimet, prokuroria ka ngritur akt akuzë për 32 prej 40 të arrestuarve. Akt akuza është ngritur nga prokuroria speciale me 7 maj 2015 pranë Departamentit për Krime të Rënda të Gjykatës Themelore në Prishtinë për veprat penale, rekrutimi për terrorizëm, organizimi dhe pjesëmarrja në grupe terroriste dhe mbajtja në pronësi, kontroll, posedim apo shfrytëzim të paautorizuar të armëve. Nga ky grup 32 persona janë akuzuar, për 18 persona kanë pushuar hetimet dhe 7 persona ende gjenden në arrati. Për disa nga të akuzuarit ekziston dyshimi i bazuar se ju kanë bashkangjitur për të luftuar grupi terrorist në Siri, të quajtur ISIS, ndërkaq disa të tjerë kanë rekrutuar njerëz për të dërguar në luftën e Sirisë dhe njëkohësisht kanë mbledhur fonde për organizatat e lartëcekura terroriste të shpallura nga OKB-ja, thuhet në përgjigjen e prokurorisë. Aksioni vitit të kaluar është proklamuar shumë herë nga përfaqësuesit e lartë të shtetit si dëshmi që Kosova është e gatshme të përballet dhe ta luftojë ekstremizmin dhe radikalizmin.